Dyshimi për vlefshmërin e një mandati që mba në këmë qeverin hoti në Kosovë, blodi në një seansë dëgjëmorit të gjitha palët. Nën në gjyshtar të kushtetueses, dëgjuan online dhe i parashtruan pyetje për fajsuizve të vetvendosjes, si një të kësaj qështje. Për të qeveris, zyrës së krye parlamentares, Komisionit për mandate, këqëzës dhe këshili gjyshtar. Për i vetvendosjes, Blerim Salau, në seansën e mbajtur nga gjukata kushtetuese, deklaroj se e rithi, nuk duhet ishte certifikuar si deputet pasi ishte dënuar me burgim efektiv. Grupi parlamentar pretendon se qeveria e Republikës së Kosovës nuk ka arritur që të votuohet me shumicën e të gjithë deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Respektivisht nuk ka arritur të marrë gjashtë e një vota në mënyrë të konsiderohet të zgjedhur në pajtimin e 95 paragrafit 3 të, paragrafi të, të Kushtetutës. Kjo për arsyes se zoti e tema i zgjedhur si deputet i Kuvendit të Kosovës i ka hum, e ka humbur mandatën në kuptim të nenit 70 paragrafit 3 në paragrafi 6 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës për faktin se ai është denuar me vendim të formës së prerë të gjykatës së apelit. Në këtë seancë kryetaren e Kuvendit të Kosovës e përfaqësoi këshilltari i saj ligjor Artan Murati. Si pas muratit, për derisa nuk ka akt gjykim të gjykatës kushtetuese, Osmani nuk mund të marrë veprim për zëvendësimin e ti. Duat si në e lë qështanin vëmendin e kësa gjukatet në deruar, që kushtetuta a Kosovës dhe regulore a kuvendit që ndrojnë të heshtora në lidhe me procedurën që duhet ndjekur, kur deputeti i kuvendit e hum mandatin pajti menenin 70, paragrafi 3.6 e kushtetutës, pra në rast kur mandati humbe që si rezultati kryurje së vej prespojnale me dënim të formës të prerë për më shumë se një vetë. Qeverin e Kosovës e përfajsoj avokati Besnik Berisha, A i tha se deputeti Arifi e ka humbur mandatin në legislaturën e gjasht, prandaj pasojat e këti vendimi janë ekzekutuar dhe kanë pasur fuqinë në mandatin e gjasht e jo të, të shtabë. Pre mua i pas kësaj për ju dhe, pre nda fatit një gjorë, Supreme e Kosovës ka në duar e gjëkimin e apelit. Pra, gjëkimin e formës prejrë me cilin zëtë Arifi e kështë humbur mandatin dhe kështë humbur mandatin në legislaturës gjasht pavarësisht e ka ushtruar apo se ka ushtruar, është zëvendësuar apo se është zëvendësuar, ne parashtrojmë këtu se çështja e humbjes mandatit nuk është çështje që duhet të ekzekutohet tutje, por pasojë atë linën në ditën e marrjes vendimit. Në këtë seancë maraton, KQZ-n e përfaqësoi kryetaria Valdete Daka. Sipas saj, KQZ-ja nuk duhet të ndalojë të kandidojë apo të heqë mandatin një kandidati vetëm në rastin kur ai e ka të ndaluar me vendim gjykate të kandidojë. Zyra për regjistrim të partive politike me datën 6 shtator në 2019, ka pranuar kërkesën e partijisë politike, partija është ka linjëve për integrim me akronimin PAI, ku kandidat për deputet ishte dhe Zoti Tem Arifi, me kërkesën për certifikim të partijisë politike, dërzot edhe formulari për certifikim të kandidatit. Dhe Zoti Arifi ka dërzuar një të tilë, Në seksionin B të formularit për certifikim të kandidatit, kandidati deklaron dhe vërtetojnë që kandidatura e ti është në përpushmëri të pljot me njeni 29 të ligjit për zgjede të përgjeshme. Kryetarja gjukatas kushtetuese, Arta Rama Hejrizi, njoftoj palët se gjukata kushtetuese do të të rishet dhe në ditët në vijim do të mblidhet në seansën për këshilim dhe votim, ku edhe do të vendosët për qështjen.